Një 17 vjeçar humbi jetën në Sarandë në një ngjarje tragjike pak pas mesnatë, teksa ashensori i lokalit ku punonte u kaput duke e zënë poshtë. 17 vjeçari me inicialet AD po punonte si ndihmës kamarier në lokalin e natës Orange Club, ku rreth orës 1:15 pas mesnatës, kavuja një ashensori që përdorej kryesisht për të furnizuar lokalin u kaput duke e zënë poshtë atë. Policia njoftoi se ka vënë në pranga Lulzim Allkushin, teknik i ashensorit, ndërsa ka shpallur në kërkim pronarin e lokalit Spiro Iliadhi. Policia tha se materialet i kaluan prokurorisë për veprime të mëtejshme për veprën penale, shkelje rregullave të mbrojtjes në punë. Gjithashtu mësohet se Lulzim Allkushi, personi që montoi ashensorin në lokalin ku vdiq 17 vjeçari, nuk ishte i licencuar. Pas montimit, burimet thanë se ai nuk ishte shkuar për t'i bërë shërbimet ashensorit. Orange Club është një lokal i njohur në Sarandë ku 2 vjet më parë pronari i tij Spiro Iliadhi u plagos rënd pasi 20 plumba u shkrepën në drejtim të lokalit. Bashkë me pronarin e lokalit aso kohe u plagosën edhe disa persona të tjerë nga breshëria e plumbave. Vetëm një natë më vonë, përsëri persona të paidentifikuar tentuan që ta dishnin lokalin Orange Club. Iliadhi u përfol edhe disa vite më parë në një tjetër çështje të rënd. Ish kryeministri Sali Berisha e akuzoi Iliadhin se në lokalin e tij ishte prerë veshi një turisti, por ky denoncim u hodh poshtë nga vetë biznesmeni.